Përshëndetje nga sofra shqiptare. Sot për ju kam sjellur për syfir një recetë shumë të shijshme të gjevrekave, përgatitja të cilëve shumë e shpejt. Besoj se keni me ngel të kënaqur ku ta shihni recetën në vijim. Filloj me përgatitjen kështu në një enë pak më të thellë. E hedhim një gotë 200 ml-she me qumsht të vogtë. Një gotë me ujë vakët, gota 200 ml-she gjithashtu. Shtojmë 2 lugë gjelle me sheqer. Një lugë gjelle me maja buke. E përzi mirë. Gjeri sa maja bukës fillon që të aktivizohet. Pas e kam përzirë mirë masën, atëherë shtoj një gotë të qaj, gota 110 ml-she me vaj. Përsëri e përzirë. Dhe kësaj mase i shtojmë 5 gota të ujit, gota do me thënë 200 ml-she me mil. Njëherë shtojmë njërën pjesë të milit, ja hedhim një lugë gjelle me krip. Dhe tash milin do e shtojmë gradualisht, nuk do e shtojmë të tërin për njëherë. Me qëfar gota t'ja hedhni qumshtin dhe ujin, masi gota do e mbathni dhe milin. Pra nasi masi jetë gotash dhe milin, do e matni dhe do ju hedhni. Si që shifni shumë thjesht dhe bëhen shumë të mira. Shtojmë dhe pjesën e fundit milit. Ta shë përzi mirë. Gjeri sa e punojmë brumin, gjeri sa tërsish brumit largohet nga dora. Pas e kam punu mirë brumin, si që shifni, ka dal një brum, mesatarisht i but. Tash enën në të cilën ndodhët brumi, mbulojmë me folinë ajloni dhe lajmë shtonë për një orë në ambient grodhume që masa e brumit dyfishohet. Gjerisa masa e brumit dyfishohet, atëherë na marim 200 gram susam, i hedhim në enë dhe i fërgojmë në temperaturë mesatare, duke i përzirë vazhdimisht, mirë po e fërgojmë susamin pa vaj. Vetëm e hedhim në enë dhe kështu e përzim vazhdimisht temperaturë mesatare. Nuk nevojitet shumë kohë, shumë shpejt të fërgohet. Susami vetëm se ka fillu të fërgohet, si që peshifni, na nevojitet edhe pak dhe më pas do e largohim nga zjarri. Susami ne kemi fërgu mjaftushëm, atëherë do e largohim nga zjarri. Besoj se është mjaftushëm, ikim zjarri dhe e largohim. Pas i kam bërë fërgimin e susamit, marrë kështu një enë më të madhe, hedhë gjysëm filxhani me pekmez. Unë kam pekmez dudave, ju mund të zgjellni çfarë do lloj pekmezi. Tek pekmezi hedhë një gotë 250 ml-she me ujë. E përzi mirë. Dhe pasi t'ju ja formën nga vrekave, njëherë i kaloj në pekmez, më pas në susam. Bëhen shumë të shishme. Dhe si që shifni është letë, për syfyr janë shumë të mira këto gjevrejka tash në Ramazan, dhe përgatitja e tyra shumë e thjeshtë. Ose e brumit është dyfishu, e largojmë nga ena, dhe e kalojmë në tavolinën e punës. Si që shifni, shbën një brum shumë i mirë. Brumin do e punojnë pak,
Në tavolinën e punës nuk hedhi mill, kështu e punoi pa mill, sepse ka vaj mrenda brumi mjaftushëm dhe nuk ngjitet në tavolinën e punës. Dhe brumin e ndojmë në 8 pjesë të barabarta. Tash se cilës pjesë brumit i japim formën e rrumbullakët. Dali në këtë madhësi kuleqët. Pas i gjithë kuleqëve, ju kemi dhënë formën e duhur, atëherë i mbulojmë me një pecet kuzhine dhe i lojmë kështu të qëndrojë për 5-6 minuta dhe më pas do i japim formën e gjevrekave. Pas 5 minutave fillojnë që t'i japim formë gjevrekave, kështu me anë të duarve fillojnë që t'i japim formë të zgjatur. I pët shumë lehtë, sepse është një brumë shumë i mirë. Pra japim një gjatësi rreth 70 cm avdikon ashtu. Si që shifni shumë thjesht, pasi ja japim gjatësinë e duhur, atëherë nga njëra anë fillojmë që ta sjellim kështu, kurse nga ana tjetër, do me thënë i sjellim në anat e kundërta me të dy duart. Si që shifni, veti i pët forma. I bëjmë një herë të gjitha kështu, të 8 kuleqët, dhe më pas do i kaloj tek masa e përgatitur me pekmes. Si që shifni, shumë lehtë i jepet forma e zgjatur. Pas ja kemi dhonë gjatësinë e duhur, atëherë fillojmë rrokollisjen. Shkojmë nga anat e kundërta, nga të dy anët, kështu me anë duarve. Sa të mundemi ta rrokollisni aq më mirë do jetë. Dhe tash vetëm bëjmë kështu dhe i jepet forma. Këto qoshet i shtypim me anë të gishtave. Kështu në mënyrë të njëjtë vazhdojmë dhe me gjevrejka tjerë. Pas ju kam dhënë formën gjevrejkave, atëherë do i kaloj tek pekmezi për gaditur dhe por. Dhe nga pekmezi do i kaloj në susam. Susamin e kam hedhë kështu në një enë më të gjërë dhe më të gjatë, sepse më lehtë mund t'i rrokullis gjevrekat. Dhe i vendosi në tepsin. Kështu në mënyrë të njëjtë veproj me të gjithë gjevrekat. Si që kam cekur, kemi fitu 8 gjevreka. Pra gjevrekat është mirë që t'i rendisim kështu një në një tepsi drejtkonçe, sepse në tepsi rrethore më pak dozoje gjatë pjekjes, kështu në mënyrë drejtkonçe më shumë.
mund të vendosni. Dhe në mënyrë të njëjtë veproj me të gjithë gjevrekat, duke i kaluar një herë në pekmes dhe më pas në susam. Pasi kam bërë gjithë gjevrekat me susam, atëherë do i fusë në furrë nxehtë. Gjatë përgatitjes e kam nxehtë furrën në 190 gradë. Gjevrekat i pjeki në temperaturë 190 gradë rreth 20 minutave. Gjevrekat i kam largu nga furra, ka një aromë shumë të mirë. Këtë recetë gjevrekave kam marrë nga nusja vllau tim, e cila zakonisht për çdo mëngjes i përgatit kur të shkojmë te prindtë min. Besoj se më ka ndalë si kur të asaj të mira. Asaj lumë shindurë, zakonisht i përgatit shumë të mira. Tash gjevrekat i mbuloj me një pecet kuzhine dhe i lojnë pak të ftohen dhe më pas janë gati për konsumim, do me thënë për syfir janë gati. Gjevrekat tash janë gati, janë ftohur mjaftushëm. Ta dojmë dhe një në mes ta shifni se si duket. Ja, pra si ka dojmë brendësia. Besoj si u kanë pëlqy. Të gjithë juve që doja gjeroni këtë ditë, Zoti ju leftoft. Miru takoshmi për recetat tjera.